Edhe thot, unë thot, sa ta marrë unë të pushtetin, unë do të rishikoj i dashur Kirio Papastavro, edhe Mitsotakis e këto, unë sa ta marrë pushtetin, unë do të rishikoj çështjen e detit. Edhe aty ikem, ngritem edhe ikem. Por gjithë ata simpatizantë që thojnë janë kënë, nuk janë kënë ma shumë se 200 vetë, me thanë të shumë të ma. Ato dur trokitëshën, jo se e ndjeshen, po se kisha tjetër me to panë që thotë, dur trokitni. Pra ky ishte një takim i cili ishte i sforcuar, po thoni ju, Agetina, që ishit vetë dëshmitare dhe prezente? Po, ishim unë edhe familjarët e mi, edhe shumë këtu një grup. Ishte, ajde ta bëjmë edhe të gënjejmë qatë kapim, që ka thënë ata, kush e ka thënë Edi Rama, kap qatë kapish. Rama e ka thënë atë kap qatë kapish, thota ju ashtu e thot tërkoni. Po, kap qatë kapish, hajde gënje, këtej, gënje, andej, gënje në gjana që vjen, kjo është shumë absurde. Së t'japi unë, sa ta marrë pushtetin, unë, kjo është një absurde, mos, kush ta beson atë gjanë? Edhe një demokrat që është demokrat i flak, që ka vujt nga komunizmi, zbesoj se thot, ajo të ja votën e ati Sali Berishës që t'na baje Shqipëri në Greqi. Ju thash edhe një herë, ne jena mundu me mësu fëmijët Shqip. Ja, hajdeni ju na flitni këtu e Fkaristopolike njërën e tjetrën. Pra kjo do me thënë që unë jam kap qatë kapisht, unë s'kam gjatë për të mirë për Shqipërinë. Pasi mbaroj takimi, si unë dihet Tina? Jo, ne ikem, pa mbaru takimi. Pra iket e latë në mes se u mërzite nga fjalimi Berishës? Po, nga fjalimi Berishës ne ikem. Ne ikem. Po, foli a i dule, foli Noka, qa dën me promovu Noka, dhunen? Dhunen? A i s'ka fol për dhunë në Greqi? Jo, s'ka fol për dhunë, po ne kena pa Nokën gjithmonë të dhunëshëm. Ne jena tërpru, kur jepshën kanalet televizive këtu që ka bëhen në parlamentin grek. Se i pasjurojnë, Tina, i pasjurojnë qëfar ndodh në parlamentin shqiptar kanalit greke? Po, japin, është ajo gazeta Protothema, i jep gjitha, edhe Sali Berisha ka shumë gjasa marrë pushtete, ku po di unë. Psa kështu thot Protothema, Sali Berisha ka shumë gjasa të vinë pushtet? Po. Pastaj këtu janë njerëzit, prandaj fitoj Beleri, se këtu kanë fitu nga të djathit, e deri të djathit ekstrem ja kanë dhënë votën, gjoja për me ba Shqipërinë Greqi, se kështu ka garantu Beleri, prandaj u ba eurodeputet. Çdo shqiptar që jeton në Greqi, e din se ne se si kemi jetu deri sa e mori Edi Rama pushtetin. Po pse ndryshoj kur e mori Edi Rama pushtetin dhe jeta për ju shqiptarët në Greqi? Po, ndryshoj. Ne s'kemi frikë, s'kishim frikë thëme që jena shqiptar. Flasim Shqip tani, gjitha nej. Do me thënë, këtë tani që flisi Shqip e keni merit të Edi Ramës? E kemi merit të Edi Ramës. Se Edi Rama edhe në Selanik tha që ju në, më falni, për fat keq, unë nuk unodha në Shqipëri, po nuk unodha këtu në Greqi, isha në Shqipëri, kur erdhi Edi Rama në Greqi, por aja tha që ju shqiptarët jeni si që janë edhe grek në vendin e tyre, edhe ju një gjoheni si në vendin tuj këtu, du të një gjoheni, pra në dha një forcë. Se nuk mund të thoj e greko, hajtë shtyju ma nej, sa është karriga jeme. Të ne nuk i kena pas, as besoj që shqiptarët do të harrojnë të kalumen. Kalumen që vjen, për shembull, dhe thot ai ka ardhur la Cevita, qa ka ai, nga Amerika, doja heqe, doja baj. Këto janë mashtrime, kush i beson këto, vetëm ato që e kanë IQ në zera.
në mediat greke u pasqyrua takimi i Berishës që kishte me shqiptarët në Athinë? Po, shumë. U pasqyrua shumë? Po, shumë. Edhe prandaj këto japin forcë që do të realizojnë atë pjesën që ju ka ngel me marrë detin, sa të vije Berisha, se këte do të lejojnë shqiptarët ne që jetojmë këtu në Greqi. Po pse kjo është e kryer fjala, marrja e detit, pra po erdhi Berisha do të marrin detin, thonë. E tha, edhe do të shkri spakun, tha. Po për këtë shkrirjen e spakut si e mendon? Ashtë totalisht gabim, por edhe unë si person i kam ato dyshimet e mia, pse spaku ka goditur vetëm le të futen gjithë mren, kanë vjedh, kanë shkatru, kanë vra, po pse ka gjujt vetëm nga ana majt. Kjo është siç mirë ka thënë Rama se duhet një reformim, ta reformojnë, se aty ndoshta ka sikur dikur që para mijëra vjeç, 4.000 sa vite, edhe Krishti kishte atë nxancin e vet që e kishte aty, hante pinte po, ai e tradhtonte. Tani pra pse mos bëhet një drejtësi thonë ti po tradhton Ramën tani. Unë? Jo, po thoni ju që kjo drejtësi mund të ekzistojë që tradhtoj Ramën? Jo, e kam këtë pjesën që aty të spaku mund t'jenë njerëz që bashkëpunojnë spak, por mirë është spaku të kontrollojnë edhe bashkëpunëtorët e tij. Se si i marr ka vesh gjanat që do të nollen, i merr vesh të Sali Berisha që do të nollen në spak. Përpara që me dal problemet i merr vesh Berisha. Arrestimin e Metës nuk e kishte marrë vesh ai. Se kishte marrë vesh ai, ndoshta edhe si ka interesu me marrë vesh. Po, as të veliajt se dinte, i ra bomba, pam ku ndodhi. Po, këtë bajnë politike në bajnë si loja mive. Unë mbështes Ramen për shkakun që vetëm këtë pikë. Që Rama i ka gjetë Shqipërinë të shkatrume. Me shkolla, me dyqan, me shkolla, me spitale, me rrugë, me gjitha. Tani edhe unë, kur kam desh me bërë një shtëpi, ju kam thënë familjarëve të mi, do të bëjmë me ekonomi. Por me ndërtu shtëpi, që atë shtëpi, ja la Sali Berisha, ja la shkatrimin 97, se njëna tjetra e 90, me bë ekonomi, po gabim ka bë Edi Rama që ka bë ekonomi me pensionistat. Me pensionistat. Edhe ka bë disa gabime, po besoj që edhe mendimin e spakut nuk do bëhen më ato gabime, që e kanë marrë peng, mendimi im është ky, e kanë marrë peng bandat. E kanë marrë peng bandat. Bandat, pa. Duke fillu nga bandat, unë i quj band kriminale, ata persona që bajnë, janë thirrjen e ilaçeve. Se s'po m'vjen edhe fjala shqiptani. Po, koncesionet e ilaçeve. Koncesionet. Po. E marrin në gabota, i sjellin aty, unë kam çu vet ilaçe në anës time tani. Ilaçin e kam marrë këtu 12 euro, në Shqipëri e kam gjetë të kategorisë 3 nga Qipro, e kam gjetë që nuk ishte kurse si i originali që mora unë Greqi, e kam gjetë 14.000 lek.
një kohë që s'janë rrogat ashtu, me lanë pensionistat me vdek, me lanë njerëzit ai që s'ka mundësi me vdek. Pra në këtë pjesë Rama është marrë peng, se për me bashkëpunu me kriju qeverinë është ba koalicion me çdo farë kriminali.